Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Nëse flokët po ju bien me grushta, jasi si të zgjidhni problemin me këto tre produkte natyrale që i gjeni në shtëpinë tuaj. Edhe pse jo shumë e zakonshme, ekziston mundësia e një problemi shëndetësor të jetë përpara flokëve të holl dhe humbjes së tyre. Situatat më të zakonshme të lidhura janë mos funksionimi tiroides, mungesa vitaminës ose ekurit, anemia ose problemet e hormoneve. Ekziston edhe një gjendje e quajtur alopecia, sidomos alopecia androgjenike, e cila është gjenetike dhe mund të fillojë te njerëzit pas menopauzës. Kështu që bërja një kontrolli tek mjeku është gjithmonë një mënyrë e mirë për të filluar zgjidhjen e problemit. Por tjetër, çfarë duhet të bëni? Përdorni maskën me avokado dhe mjalt të paktën një herë në javë. Ju nuk keni nevojë të përdorni produkte kimike për të rritur volumin e flokëve tuaj. Përbërësi natyral janë zgjidhje shumë e mirë për këtë drejtim. Për këtë ju duhet kjo recetë me këta përbërës: një avokado, një lugë gjethe me mjalt. Shtypni tulin avokados në një tas dhe e përzieni me mjaltin. Aplikojni maskën në flokët e lagur ose të thatë dhe e lini të veprojë për 20 minuta. Përdorini rregullisht maskën dhe shumë shpejt do të vini re një ndryshim. Kjo pasi avokado është e mbushur me proteina, ndërsa mjalti ka super ushqime për flokët tuaj. Nëse dëshironi, mund të shtoni edhe vaj ulliri për më shumë shkëlqim. Rënja e flokëve është një problematik për të gjithë njerëzit dhe madje shumë e përhapur. Kush e vuan më shumë rënjen e flokëve? Meshkujt apo femrat? Ne mendojmë humbjen e flokëve si një periudhë të zakonshme tek meshkujt, por gratë përjetojnë atë gjithashtu. Më pak se 45% e grave e kalojnë jetën me sasi të plotë të flokëve në kokën e tyre. Humbja e flokëve tek femrat shtohet me rritjen e moshës. Gratë që përjetojnë humbje të flokëve shpesh përjetojnë vështirësi psikologjike dhe komplekse në lidhjen me jetën shoqërore. Dhe duke qenë se kjo situatë shpesh pritet të jetë një gjendje kronike progresive, atëherë diagnoza e hershme dhe trajtimet janë shumë të rëndësishme. Por a është normale rënja e flokëve? Ne të gjithëve na bien flokë, por në disa raste rënja e flokëve është kritikisht e zakonshme, pasi ato bien pasi përfundojnë në fazën e rritjes. Ju mund të vini re qimet që kanë rënë në rrobat tuaja, në krer ose në furç. Çdo person humbet mesatarisht 50-100 qime në ditë, dhe kjo është normale. Por çfarë nuk është normale? Nëse flokët tuaj fillojnë të bien me shumicë, sidomos kur i pastroni ose i krini ato, ose kur jeni në dush, nëse kjo ndodh, atëherë duhet të konsultoheni me një mjek. Këto janë shkaktarët më të shpeshtë të rënjes së flokëve. Ka shumë lloje të ndryshme të humbjes së flokëve dhe një sër shkaqesh të mundshme themelore. Disa studime janë të lidhura me humbjen e flokëve. Shkaqet e zakonshme përfshin problemin e tiroides dhe çrregullimin e hormoneve. Kur këto diagnostifikohen dhe trajtohen në mënyrë adekuate, humbja e flokëve mund të ndalet në flokë dhe mund të rritet përsëri. Stresi, faktor ushqyes dhe gjenetik mund të luajë gjithashtu një rol në humbjen e flokëve. Ndonjëherë mjekët nuk janë në gjendje të përcaktojnë se çfarë shkakton humbjen e flokëve. Shkaqet e tjera të mundshme të humbjes së flokëve përfshin terapinë e rrezatimit, sëmundje të pashërueshme, pamjaftueshmërinë e punës së veshkave, pamjaftueshmëri e punës së mëlçisë, efekte anësore të ilaçeve ose sëmundje autoimune. A i shkaktojnë sëmundjet e tiroides rënjen e flokëve? Çrregullimet e hormoneve të tiroides janë arsye të zakonshme për humbjen e flokëve tek të dyja gjinitë. Të dyja situatat, edhe kur kemi prodhime të hormoneve të tiroides, edhe kur kemi nën prodhim të tyre, mund të shkaktohet humbja e flokëve. Simptomat të tjera janë hipertiroidizmi, përfshin humbje në peshë, rrahje të shpeshta të zemrës, vështirësi për të fjetur dhe ankth. Përveç humbjes së flokëve, hipotiroidizmi mund të shoqërohet me shtim në peshë, lodhje, ndjenja të të ftohtit, ritëm të ngadalë të zemrës dhe kapslëk. Për fat të mirë, çekulibrat e hormoneve tiroides janë lehtësisht të dallueshëm në analizën e gjakut. Trajtimi ndihmon në zbutjen e simptomave
duke përfshirë humbjen e flokëve. A shkaktojnë sëmundjet e vezoreve rënje të flokëve? Sindromi ovarian policistik është një sëmundje të gratë në të cilat trupi prodhon androgjen ose hormone maskullore më shumë se sa normalisht. Gratë e prekura me këtë sëmundje mund të përjetojnë gjithashtu shtim në peshë, puçra, parregullsi menstruale, probleme ovulacioni, depresion dhe të mos ngelin shtatzan. Disa raste rënja e flokëve mund të jetë vetëm shenjë jashtme që na tregon se gruaja mund të vuajë nga kjo sëmundje. Infeksionet mund të shkaktojnë rënje të flokëve. Kërpullat janë shkaktari një forme unazore dhe shkaktojnë një infekcion të lëkurës, shkakton mungesë të flokëve në formën e arneve. Infeksioni fillon si një puçër e vogël që rritet dhe bëhet më e madhe. Zonat e prekura para qesin kruajtje janë të kuqe si arna, me luspa dhe lëkurë që mund të rrjedhë. Kërpullat shkaktojnë humbje të flokëve duke i bërë flokët të bëhen më të brisht. Lëkura shpesh duket e kuqe rreth buzëve të plagosura dhe me ngjyra normale të lëkurës në qendër. Sëmundja është ngjitse nëse keni kontakt me lëkurën. Gjithashtu transmetohet nga krerat e infektuar, tharset e flokëve, veshje të palara në dush ose zona në pishina. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Flokët ju bien të gjithve, qimet këputen dhe bien pas dushit, gjatë tharjes dhe krejes. Me përafërsi njeri humbet 50-100 fije në ditë, ky mund tjetë një cikël normal i gjatërimit të flokut. Me gjitha të, në shumë raste numri i flokëve të rënë është aq i madh sa natyrshëm, lind shqetësime se mos vallë do të ngelemi shpejt pa as një flokë mbi kokë. Nëse rënja e flokut nuk shkaktohet nga ndonjë problem shëndetësor, atëherë problemet qëndronë në rutinën e përditshme. Në këtë video do të mësoni për gjërat e përditshme që bëni, të cilat mund të shkaktojnë mungesë të flokut. Stresi. Stresi mund të shkaktojë ndryshime hormonale. Studimet të cilave i referohemi i tregojnë se ndryshimet hormonale lejnë shumë pasoja te flokët dhe përshpejtojnë rënjen e tyre. Mundohuni të menaxhoni stresin tuaj nëse nuk doni të vuani nga rënja e flokëve. Krehja e flokëve të lagur. Krehja e flokëve të lagur mund t'i këpus ato dhe t'i shkull. Ekspertët thonë se flokët e lagur janë shumë të brisht dhe krehja duhet bërë kur flokut jetë i thatë. Përdorimi pa kriteri tharseve. Përdorimi të pruar i tharses, pjasterit ose mashës të flokëve mund të shkaktojë dëmtime të vajrave natyral të flokëve. Një gjë e tillë bën flokut jetë më i nxirr dhe të nxisë rënjen e tij. Kapja e sforcuar e flokëve tjetë një nga arsyet e humbjes së flokut. Nëse i mbani flokët të kapur, atëherë jeni më të prirur të prekeni nga rënja e flokëve. Kapja e sforcuar e shkul flokun nga rënja dhe ju bën të humbisni më shumë flokë. Ndryshimi i shampove. Ndryshimi i shpesht i shampove dhe produkteve të tjera për flokët nuk jep kohë skalpit të kokës të përshtatet me këto produkte dhe substancat të tyre. Ekspozimi i vazhdueshëm ndaj kimikateve të ndryshme prish pashin e flokut dhe shkakton rënje të tyre. Por cilat janë shkaqe shëndetësore të rënjes së flokut? Flokët mund të bien edhe për arsye shëndetësore të ndryshme. Shtatzania, ndryrjet kirurgjikale, rënja drastike në peshë dhe stresi kronik lënë pasoja direkte të flokët tuaj, ku mund të vërehen edhe me sy të lirë mungesa e flokut. Rënja e flokut mund jetë efekt anësor i ilaçeve kundër depresionit. Rënja e flokut mund jetë trashëgueshme, por edhe mund të shkaktohet nga probleme me tiroiden. Anemia, si pasojë mungesës së ekurit, mund të shkaktohet gjithashtu nga rënja e flokut. Kjo zgjidhet duke ngrënë ushqime të pasur me ekur, si që janë spinaqi, barishtet, mishi viçit dhe fasulet. Të domosdoshme janë edhe ushqimet e pasur me vitamina C, të cilat përmirësojnë përthithjen e ekurit. Ndryshimi i shpeshtë i ngjyrës së flokut nëpërmjet substancave kimike e shkatron atë. Për më tepër, krerja e flokut pas lëhurjes me xhel ose me llak, i cili forcon qimet, lehtëson këputjen e saj. Floku nuk është i rëndësishëm vetëm për paraqitjen tuaj të jashtme, ai është një tregues i rëndësishëm i shëndetit tuaj. Nëse vuani nga rënja e tepërt e flokut, gjëja e parë që duhet të bëni është të konsultoheni me një mjek specialist për të parë nga afër
se cili është problemi që shkakton humbjen e flokut tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tuaj.